Zëri i Rona Anishliut dhe paraqitja e saj në festivalin e madh European Eurovision ka bërë që WeWeBlogs, një prej portaleve e si pik reference për festivalin e madh, të krijojë një çmim special që mban emrin Rona Anishliu Award. E ky çmim do të jepet për vokalin më të mirë të secilit edicion. Edhe pse çmimi është krijuar që 2 vite, këngëtarja nga Kosova Rona Anishliu e ka kuptuar sot, lajm ky që e ka bërë të lumtur. Shumë këngëshëm WeWeBlogs pas kanë krijuar që prej 2 vite çmimin përnderit të performancës sime në Eurovision 2012. Tani e tutje çdo këngëtare me performancë të fuqishme vokale shpërblet me çmimin Rona Anishliu Award, çmimi Rona Anishliu për performancën më të mirë vokale live. Faleminderit WeWe, ju dua, ka shkruar Rona në llogarinë e saj në Facebook. Çmimin e ka fituar këtë vit Ruth Lorenzo, e cila ishte këngëtarja vetme nga peshqja e madhe që ka arritur të raditet në top 10 në Copenhagen. Kënga e saj Dancing in the Rain shfaqi zërin e saj të fuqishëm dhe mënyrën se si ajo interpretoi ato nota të larta. Rona interpretoi Sus me emocion të pakrahasueshëm dhe arriti çdo mënyrë të regjistrit të saj zgjerues. Rona, ne ju përshëndesim, shkruan WeWe më tutje. Ky çmim është vetëm një nga 10 çmimet që WeWe Blogs ka nisur si pjesë Valentina Moneta Awards të vitit 2014.